Opozita ka dalë kundër vendimit të qeverisë për pezullimin e regjistrimit të pronave në Bregdet. Edi Rama sa herë përpiqet vjet diçka, po ta bëjnë që ta bëjnë mas të madhe, e quajnë reformë. Edhe këtë e quajnë reforma e pronave. Sipas Bylyk Bashit ka një vendim të gjykatës së lartë, sipas të cilit ai që ka një titull të nxjerrë nga organe administrative, gjykata apo në bazë të një kontrate shitblerje, është pronar pavarësisht nëse ka regjistruar pronën apo jo. E vendimi i qeverisë bie ndesh me përcaktimet e gjykatës lartë, por edhe me ligjet shqiptare. Këto vendime janë antikushtetuese, cënojnë pronarët e ligjshëm, cënojnë të drejtat e tyre që njihen nga ligji dhe këtë e bën me vendim të Këshillit të Ministrave. Është modeli më i keq i qeverisjes dhe rrezikimi më i madh i të drejtave të pronarëve në Shqipëri. Ligji themeltar i shtetit një gjykatën kushtetuese si institucioni ku mund të goditen vendimet e qeverisë. Por kjo gjykatë ka vetëm 4 nga 9 anëtarë me mandat, duke mbyllur kështu për momentin çdo rrugë ankimimi. Vendimi Edi Ramës është i ankueshëm sipas kushtetutës në gjykatën kushtetuese. Edi Rama ka vrarë gjykatën kushtetuese. Plotësimi i vendeve vakante në gjykatën kushtetuese është bllokuar pasi anëtarët e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, të cilët bëjnë renditjen e kandidatëve, ende nuk kanë kaluar vettingun.